Horoskopi ditor, 26 djetor, 2023, para shikimi i ujeve. Dashi, Do të ketë vonesa në frustrime që përfshim punën, shumica e njerëzve e kanë të thjeshtë që të kthehen në punë pas kryshlindjeve. Mos prisni që njerëzit ju përgjigjen në telefon për ditët e ardshme, në vend që të mërziteni, gjeni një mënyrë të shëndechme për të shpenzuar të gjithë energjit të tuaja. Demi, një mardhënje po përpi të largohet nga ju, është shumë e vështirë që të gjeni një bastë të përbashkët me dikoj që është në pozit të pushtetit. Edhe pse admironi arritjet e tyre, keni vlerat të ndryshme. Në vend që të përpisheni të forconi këtë alians, me ndohën i përgjetje në një përfitu e si tjetër. Ndo shta kjo do t'ishte mënyra më e mirë. Binyakët Një person i pament do të dëmtoj ndjenjë të uaja. Shakate ti të, të nuk janë të dëmshme dhe a thjesht është budala. Nga kraut tjetër mos të ndjeni të detyruar të bëni një busqeshje të reme. Bëja një të ditur e qetsish një një atuaja dhe të në cep. Nga kraut tjetër së pari atmosfera dhe të tit e tensionuar në shumë sfera të tjera përveç kësaj. Gafordja Pa drejtësit në punë, po lë një shenjë një jetën tuaj personale, shumë rëndësishme të linë e problemet profesionale në zyrë. Mos i hish frustrimet tuaja, më të afërmit apo dhe të dashurit tuaj. Nëse po mendoni që të hiqni një dorë nga puna juaj, bisedoni me mikun tuaj më të mirë ose partnerin romantik në lidhje me këtë. Luani Ju keni dyshime për një të porsa ardhur me aftësit e ti apo të saj. Do të ishte gjëja e duhur të bëjë një kontrol të sfondit mbi këtë individ. Ka një arsye që intuita juaj për po ju bezdis, por ajo nuk të gënjen kur. Mosua bitni kur të zbuloni sa ta e kanë të egzegjeruar për vojën e tyre. Kjo është gjithshka e turpshme, për ata e kam bërë vetëm për të bërë përshtypje të mirë me njerëzit rreth habitatit profesional. Kështu që, jepi drejtim. Virë një keqë kuptim do të shkaktoj vonesa para se të niseni për një takim mero vesh me njerëzit e përfshirë. Ju mund të zbuloni se keni marë datën e e gabuarë. Për ju të dashur gjëgjëre shtu e si du tjene të gatshëm për të rri për Fleksibiliteti në ban stresin lërë, kështu që nësë ndjeni në mpresion për të eco për me një projekte rëndësishëm, ka endë element kyç që duhet të zhiten. A fatet mund të zhjaten. Ndërsa për peshore të thuet se jeni një Person që keni presion më me në lidhje e më gjetje në zidjeve të mundshme dhe cila po shkakton shumë pak në ajsi. Sa ka nuk ka as një loj informacionit pa mjaftu e shumë për të marrë një vendim për të informuar dhe peshuar mirë. Nuk ka as një arsue për të vën veten në një pozit të vështirë në që njerëzit me të cilin punoni janë të pajqartë. Përpishon i për më shumë. Akrepi Diku është do t'ju trahtoj në një farë mënyre, rezistoj një për t'a në këtë sielje. Betja në këtë marrëdhënie do të jetë në rrugën e hapur për pak zhgënjime më të mëdha. Ndahuni pa një dram të madhe. Kjo do të ndihmojë që ju të keni një arsye e cila çdo gjë mund ju bëjë që ju të largoheni. Ecia vetëm do t'ju lejojë të ndihni një ëndër që dikur ju duke e pakapshme. Shigjetari, një luftë pushteti po zbraz llogarinë tuaj bankare. Në vend që të ecni përpara me një padijë, do të ishte mirë të largoheshit nga gjëkata dhe gjyqjet. Kjo do të thotë se si ju ka vjedhur dikush Do i disa i gjëra të vlefshme tuajat. Harojeni, e cja për para me pak pastorit dhe t'u jap një ndim në një farë më një rrëk. Për Britsia apin thuet se pa që ndruesh mëria dhe destabiliteti i brëndshëm për ju bëjë që të ndjeni disa ndryshime. Luftimi me një të afer më shë jo produktiv, nërsa përpjeket për të ndryshuar të dashurit uaj, ka ndështuar. Nëse do të dilni nga një cikl shkatrues, ju do të keni disa transformime. Qëndroni më pak gjykues, është vendosuni në një vënd më të qetë, ka ku mund të dëgjoni vetën dhe të mendoni. Intuita juaj do t'ju ju të se qëfar të bëni më pasë e tek sa kalojmë tek ujori. është e qartë tashmë se një projekt që ju ka argjuar kohën ju ka bezdisur, largohu një sa më shpejt që të jetë mundur. Qëndroni të qetë dhe njëkni të knajshur njërzit dhe njërit që kanë për të mësuar për gjatë rrugës. Në kraut tjetër një udheqës i cili duket kompetent dhe i organizuar është tjesht një aktor i mirë, ba e një mandë. Pishit, krenaria po minon një mardhënje, shkuat të pranosh se ke gabim një partner i dashur nuk do të të qoj rrugën që ke bërë për zjedin e gabuar. Sa kash, një shoku ju a i miro se partner romantik dëshiron që ty të të rrhejsh për posh në lidhje me mardhënjën e mundshme e cila në fa ka patur dhe ka hasur shumë probleme. Ka krau tjetër, argumenti do tjetë zidhja me e mirë për të marë pjesë në gjdo debat të mundshme.